realisht si që dhe përshirë, të më thoni gjithë ambientë është gati, gjithë mësa përgjithë se ka filluar me ardhë, se përket anës organizative, të më thonë kjo event, tashmë e disa viteve se organizohet në plantacionet e Agro Kosova Holding në bashkëpunim me Suare i Kaperarin. Organizimi She Wine, të më thonë, është si idej për promovimin e kulturës së verës dhe promovimin e kulturës së rushit. Brendi She Wine është brand premium, i cili çdo vit, domethënë bëhet përzgjedhja e varietetit më të mirë të atij viti dhe krijohet domethënë brendi She Wine. Brendi She Wine përbëhet nga tre lloje të verave, nga She White, She Red dhe She Rosé. Kemi marrë domethënë në pjesë në kompeticione të ndryshme ndërkombëtare ku dhe jemi ku dhe kemi fituar çmime të ndryshme, siç janë Best Gold, Double Gold, Best of Show Kosovo, dhe çmime të ndryshme në kompeticionet të ndryshme ndërkombëtare. Kjo kompani domethënë përpos brendit She kemi dhe dy brende tjera, është brendi Theranda dhe brendi Suhareka, gjithashtu që janë mjaft të shtrirë në tregun, në tregjet lokale dhe në ato ndërkombëtare. Zotitafa i disa të vit me radhë që suksesi sa i përket She Wine-it shihet edhe është i jashtëzakonshëm. Qysh po e lërsoni ndoshta edhe një vit tjetër që jeni duke e gëzuar një sukses kështu shumë të madh? Faleminderit. Po suksesi She Wine është evident, ne jemi shumë të lumtur që ky produkt njihet gjithandej në Kosovë. Ky produkt po vlerësohet shumë edhe jashtë Kosovës, arrin me marrë dhe çmime ndërkombëtare çdo vit. Prandaj sa i përket zhvillimit të këtij brendi, mua më thanë që jemi në një fazë të një zhvillimi shumë të mirë, edhe pritjet tona janë që në vitet e ardhshme, do të thonë, ky brend të internacionalizohet edhe më tepër. Është koha e vneshtave, është koha e vjeljes së rushit, e ku mundemi me qenë përveç se në komunën e Suharekës. She Wine është eventi që sonte do të mbledh ndër vete shumë mysafir, qoftë fytyra politike, qoftë artit e të kulturës, e çka jo tjetër, një produkt i cili tashmë njihet ndërkombëtarisht. Kosova ka produkte të jashtëzakonshme që tash po njeh pothuajse e gjithë bota. Në këtë vend sonte do bëjmë gjëra të bukura, përveç që do kaloj mirë nën mesin e vleshtave të komunës së Therandës ose të Suharekës, si çdo që i themi. Ju lutem shikues qëndroni me neve sepse pas pak ju presim pamje fantastike të eventit She Wine. Kur jemi tek She Wine, tek një ambient i jashtëzakonshëm që është organizuar për këtë event, kam dy zonja shumë të veçanta që nuk po i zbuloj nga ky kënd, sepse u po shkoj edhe për ju hynë mes, sepse nuk ka shansa askush mi ju hynë mes, sepse gjithmonë i shohim bashkë. Për kënd është fjala, po i shohim në mes, unë thashë që në mes ju hy. Nuk e di, kështu me modesti, për me ja fillu, cila jeni kështu me madhën e moshë, nuk jeni nevojim nga tregu moshën, veç? Po përse që Vlora? Pak mujim, do vëta. Zonja Delio, kërkojmë falje, për vazhdojme. Pytja e parë. Dada Vlorë më thirë. Ok, Dada Vlorë. Mu më së nbetë hatër më thirë. Pytja e parë, pse jo edhe zonja Blerta Delio gjithmonë bashkë? Përveç partisë, po besoj politikës. Po, jo, nuk ka të bëj vetëm me partinë sigurisht, po ne njihemi që nga fëmiria, në fakt se dhe prindë Blertës edhe prindë mi janë njohur. Bile ka pas raste kur edhe në pushime kemi shkuar bashk, po për te i politikës ndojme dhe shumë interese të përbashkëta, e kemi qef natyren, ecje natyren, nëjse Blerta ma qef ka me vrapun, me hec, kemi pasion për filmin, për ushqimin, për librat, ndojmë shumë kështu pasionet përbashkëta. Përveç këtyre të përbashkëtave që përbësoj janë shumë mira për dy shohë që të amanë kështu të ngushta, a keni ndonë që është pak më ere në moshë se ti, a keni pas në do njëherë do një zëngë që për shambull ka ndohë dy ditë që nuk të ka shkru Blerta dhe një nuk qka u bo me Blertën? Ja, jo, dy ditë jo, dy ditë nuk ka ndohë, dy ditë jo, po sështë që s'kemi pas në ajmë më spajtim, kryesisht rreth ushqimet, po mirë, e kemi
kemi arrit një konsenzus. Okej, Zonja Vlora, në fakt po du më të pyt pak për eventin që i vend, ne biseduam në fakt edhe me organizatorët që një event i tillë në fakt po njihet edhe ndërkombëtarisht. E me gjithatë po ju shohim ty edhe Vlerëtën sonte prezente. Këto dy fjalë ndoshta për një event të tillë siç është ky sonte. Unë sinqerisht besoj që heronjë të ri të Kosovës janë njerëz që punsojnë të ri, që krijojnë vlera në Kosovë, që krijojnë produkte për mes të cilave na një bota. She Vine është një verë shumë kualitative, e cila në mas madhe është në eksport. Dhe është të rëndësishme për ne që kemi një audiencë publike që ti mbështesim këta njerëz që çdo gjë e kanë arritë me shumë punë, me shumë djerës dhe me shumë mund. Ne organizatorët na thanë që prania juaj i ka nderuar, kështu që unë po jemi nderuar që bisedova. Ne jemi nderuar që jemi këtu, ne jemi nderuar që jemi. Po e edhe shoqën, a mundem ja kemi ne tënde? Po, po, po. Zonja Gjerta Delio, atë ka bona nervoz dhe tash? Po, në parlament apo jashtë? Jo, jashtë parlamentit, që Vlora është një ani prej njerëzve më të kujdesshëm rreth ushqimit. Edhe unë ka njëherë shfrytëzoj rasin kur është tu e pa kjo në film, ose kur ka në intervjis interesante që është e fokusu në 100%, me marrë diçka në tavolin, edhe atëherë më thotë, mos mendoj që sem të të pa. Veç po të kalzoj, mos mendoj që sem të të pa, mos e te pro. Për ndryshë nuk kemi mos pajtime, po më ka ndihmu kogja shumë. Kuptimin. Unë e di, personalisht ndoshta ju për cilë kështo Zonja Delio që të dyja të në për statusë, ndoshta qoftë për reagime, qoftë me shkuaj dhe diçka të bukur, jeni shumë aktive, po besoj, në rrjetet sociale. A keni ndoshta, ose a ja dërgoni njëra tjetërës në njëherë statusin që e shkuani për me e kontrolu dhe me tha, a bënd që kjo Vlorë, se po besoj me qenë se jeni ka shpandashme, ose... Jo, Vlora ka një përvoj pak ma gjatë, mu mdojt ma shpesh me... Mdojt ma shpesh përshka këtë përvoj e saj, me pytë, mos për e të proj. Ne që jemi në parlament, Vlora ka qenë një kohë gjatë diplomaci, edhe parlamenti pak është bërë ma toksik. Edhe ka njëherë një balancë e gjej për mesaj. Do të... Spot e pak. E ki shambull, do më konë paka shumë. Po, pa tjetër. Po, edhe kjo s'po të regon, po edhe Vlerëta më të regon mua. Edhe unë e pysë Vlerëta, na, më se kom të prua, diçka, po... Po mirë është me ndoa, se cilë është prej nesh e ka një perspektiv që se ka tjetëri. Vlerëta e ka një perspektiv që se ka mon, për që mirë. Në mesin e shumë tëftuarve, po ashtu tëftuar shumë të ndëruar të vendit të Kosovës, unë e kam edhe një tëftuar që po vësoj kemi me zhvillu një bisedë sa i përket eventit, por po du me pyt edhe diçka tjetër që po vësoj nuk arru. Pra në meje është Djelca Kulgecit që jam mërë në pakon edhe pse ka ardhë me u knoqë, ndoshta fundë. Jo, s'ka problem, t'lutë. Mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetë edhe në juve. Falemnderit për kohën. Djelca, përpara se me undal tek She Wine, po du më të pyt ndoshta me undal tek një periudhë që i ka disa vite. Une nuk e di aja po jam korrekt apo jo, mi po Djelca i ka disa kujtime, disa humore që i ka realizu tek vneshnat me të ndjerën aktorën Zyrafete Gashi. Nuk e di cilat janë përshtypjet e tua, sepse përveç eventit She Wine, unë e di që e ke pasë dhe një eksperiencë të jashtëzakonshme në atë kohë, po du me nda pak për të jenë ndoshta disa detaje, që që e kujton atë kohë në mesin e vneshtav, ku keni realizu humor që edhe në vitin, edhe në këtë vend 2023, e ndër shikohen. Së pari vërtet me emocionove, pasi që e përmende një njeri vërtet veçantë, unë atë ko më kujtohë si sot kur më patëftu e ndjera për me përkro, për e them ashto, për me ndihmu në projektin e saj, për që është jetë të ndryshme dhe pa hezitimi kom thonë pa tjetër, qka do që ka nevoj, do e bëjmë. Sepse e në atë ko ishte edhe sëmur, shkonte në terapia të ndryshme, gjitha ato. Gjithmonë kam kujtimet mira sa i përket të randës, Suharekës, të marë parasysh që dhe babin e kam të randës. Edhe pak ma herët kur erdha me kunatën time, se me siguri dhe jo i kini parku veturën pak ma ljarë, edhe më pëlqaj krejt kjo se o dashtëm me hecë. Edhe deri sa kemi arë këto, po më duke të vetë, mja kërë që jëmë ndalë në disa vene me hangër rosh. Nuk e di ju a hangërët rosh, po ishte perfekta. Kërë që emocionet, veçanta, edhe krejto që mi të tani, vërtet
unë thash, si dhe mësë na që jetojmë në qytet, kemi gjithmonë, jemi të etur për këto panje, për këtë ajrë të pastër, edhe për natyrë, se në Prishtinë jemi bo vërtet si robot. Kur hym në qytetin e Therandës, është e pamundur që me kalu, me bisedu me shumë fytyra publike, me njerëz nga më të ndryshëm, me ardhë në vneshtat e Soaregës që është një atmosferë e jashtëzakonshme, e shumë gjëra të tjera për pa bisedu me kryetarin e gjigantit të Soaregës që ky vit ka qenë i mbushur me befasira si kryetari i Soaregës mu. Kështu që bëhet fjalë për zotin Balimo Arremaj që padyshim që nuk do të mund të mungonte në një organizim të tillë, kështu që po i themi mbrëmje. Faleminderit që gjetët pak kohë për ne. Mirë se keni ardhur edhe besoj që një përshëndetje shkon për të gjithë ata që ndëgjojnë kanalin 10. Faleminderit shumë kryetar. Ne biseduam në fakt me shumë mysafir, nuk deshtum që me na ikë edhe ti për pa bisedu, sepse e di që ke shumë fjalë përveç komunën e Soarekës. Sonte jemi në mesin e vneshtave, por me një organizim të tillë si She Wine, qysh po lërsoni që këtë vit po organizohet tek ju? Ju thon drejtën, sonte jemi në darkën e vneshtrave, ku përshini edhe është një verë, një kvalitet shumë mirë She Wine. E po vjen mirë që çdo muaj kemi festat këtu në Soarekës. Festat janë të mira se i bashkojnë. Shihni sonte këtu prezi, keni prezant deputetë gjitha partive politike. Do të s'ka politik, po këtu ke marrë me bë promovimin e verave dhe rrushit të Soarekës. Ju e dini që prej tonë startojmë me festarin e festë të kulturës, e traditës, e trive, e rrushit e verës, do zot një javë. Sot një javë kemi mbyllën një të vreshat në pjesën qeter të shtetit. Unë me thonë drejtë jam krenar që jam kryetari i komunës Soarekës, jam krenar kur i shoh biznisë të Soarekës, i shoh dhe qytetarët e Soarekës. Këto ndryshime i kanë bërë biznisët dhe qytetarët e komunës Soarekës, jo kryetari i komunës. Kryetari i komunës është në shërbim qytetarëve dhe është një shërbës 24 orë shërbim tim. Kryetar, ti po i përmend qytetarët që sidomos një punë të palëllshme e ke bërë për ta, po cili është sekreti që vazhdon me u përmend si kryetar shumë i ri kështu sa i përket, sepse ju përshtatesh gjitha moshave edhe derën e ki hapë për secilin qytetar që për çfarë do kohë në komunën e Soarekës. Ju thonë drejtën, unë gjatë zgjedhjeve zyrtare edhe kom dhënë premtime, kërkushtum ka shtim me dhunë, kom hime qef, kom kërku votën, edhe du më njënajt besnit. A ke dhënë premtime që s'ke mujtë me realizu dhe tash? Besoj që në mandatin kalumi kom te kaluën, këtë vit edhe vitin e kalumë, dhe më thonë kjo është viti dytë, dhe më thonë, jemi të punuë, qyra më fund të mandatit do të bizdojmë dhe njerë, po besoj që shumicin e tyne, këtë që kam varë të kryetarit komunës, vetëm aty ku kemë probleme ligjore që s'mujmë me kalu, për ndryshë këtë qëratë kemi realizu. Mjë për njerë për thamë nuk dohë, nuk dinë komuna qëra, a ndohë, dikun 2 biznisë e milion, 1 milionera donacionë për komunës Soarekës, për ndërtimin e objekte, këtë që kemë nevoj. Kemi edhe në organizimin e festarit, kemi edhe donatorë që nga kanë dimua që me dalë festa sa ma mirë, edhe festarit bëhat për gjithë grupë moshat. Do të ketë edhe aktivitete me persona me aftësitë kufizuese, do të ketë edhe me shkollat mesme, do të ketë edhe dhurim gjakut, do të ketë edhe koncerte, festivale, do të kemi edhe festivalin e dramës, poem, gjitha ato çka duhet, dhe kështu që dita përfundimtare ose dita më e mirë është dita premte, kur fillojmë domethënë heqja në pushtet ose edhe do të shkojmë drejt panelit që mati bujqësisë, shihim prodhimet tona bujqësore, do të kemi mysafirë nga Gjermania, nga Shqipëria, nga komunat e Kosovës, kështu që do të kemi një numër mjaft më të mysafirëve dhe mirë se vinë në festën e rrushit të komunës Soarekës. Sigurisht qyteti Soarekës i mirpret të gjithë ata që dojnë me pa këtë qytet. Ne ftojmë gjithë qytetarët me vizitu Soarekën mbrëmje, pa dallim domethënë edhe komunat e Kosovës, me armë pa një traditë, një kulturë se si organizohen festat e Soarekës. Ne kemi nevojë, ne kishëm në vizitë të hartë festi, e pam që organizohen, ta kishim shpërzojmë na, çdo herë është mirë mi marr modelet e mira. A kemi ushtyja jo me hartë festin? Jo, nuk shtymi me hartë festin, hartë festin e financon mbi 200 mijë euro për shembull presidenca e Republikës Kosovës, ne kemi investime të vogla, mirë po na kemi zemra dhe shpirt më shumë, i kemi donatorët tonë, i kemi bizneset dhe besoj që do ta kalojmë një javë shumë mirë në komunën Soarekës. Kryetar, përmendëm edhe pam në fakt shumë fytyra publike, atë kish mbet hatri që sonte ndoshta nuk i short dikush prej tyre ose ato po shefi që i pe dikon prej tyre. Donjëherë po tham, kur është interesi i shtetit edhe i kombit do të mohon bashk
nuk ka, kur është interesi edhe njerë për thamë nuk ka pozitë opozitë, kuptohet që në vendet demokratike duhet me pas pozitë opozitë, mirë për kur është interesi shtetë duhet me konë gjithë bashkë me rejtë që ki që më një vend, mirë për vjenë mirë që sonte nuk ka politikë, po ka një bramje me muzikë qetë, me ushqime tradicionale edhe me qiu virat e Suarekës. Kujtuar përvec se me thonë që Suareka festov gjithmonë me gjitha aktivitetet ato që na i përmendë ti, mirë po ati e top shumë gjatë një kujtuar i tilë, po besoj që kujt nuk do i flente në zemër. Edhe njerë falendit shumë për juve, për gjitha ta që kanë ardhë që do të vinë gjatë javës e ashme në festën ose festarin në Suareka, që është një fest tradicionale. Shumë falendit kujtuar, këna shumë një sonë. Falendit dhe për juve, shumë falendit. O s'ko fjallas për kryetarin, kështë që pëjullem me pamje. She Wine, me një event të til, në një natë si kjo, nuk do të mund të mbyllej pa traditën për shtrydhjen e rrushit, që për pjesëmarrësit ishte pjesa më e bukur e relaksuese për gjatë kësaj nate.